qysh me ty kur jam zatet. Ah, dashni, dashni e vjetër, ty t'kam dosh ma shumë se vetën. Edhe pse kam pos besim, kur për shëpëm vjen munim. Ah, dashni, dashni e vjetër, ty kam dosh ma shumë se vetën. Edhe pse kam pos besim, kur shëty pëm vjen munim. Dashni, dashni e vjetër, ty t'kam dosht ma shumë se vetën. Edhe pse t'kam pos besim, kur shën rrugë po vjen munim. Ah, dashni, dashni e vjetër, ty t'kam dosht ma shumë se vetën. Edhe pse kam pos besim, kur shën rrugë po vjen munim. Qën rrugë po vjen munim. Ah, dashni, dashni e vjetër, ty t'kam dosht ma shumë se vetën. Edhe pse kam pos besim, kur qën rrugë po vjen munim. O kam ajer? Kamaler! Ua, kamaler! Urdo! Hadë bashkëve! Irda! Ta i e shërvana, shka i? Qa më pinë, zëti? Qa për që e sa pëthinë e ma për një pinë, zëtë? Kërë me përdet ti? Ty i me përdeti! Me përdet se në baski i dhirri. Qa më pinë? A ka mund si ma për një pinë? Jo, merë këtë një, jo. Gota, pëtën. Jo, jo, jes dumë. Kamarier, yeah. Urdan. A ka mundësi me ordet e une qëtu? Urdan. A keni baskia? Qysh baskia në restaurant? Ku jetë rënu ti? Sko baskia. Sko baskia? Jo, sko. Dhe më mërë i birë të pëta avon e unën.